Dita e diel do të jetë dita ku parashikohet ndalimi i qarkullimit të mjeteve në disa akse të qytetit bregdetar. Lajmin e ka bërë me dije policia bashkiake me anë të një njoftimi të shpërndar në rrjetet sociale. Sipas njoftimit, qytetarve u bëhet me dije se cila do të jenë akset dhe rrugët ku nuk do të lejohet lëvizja e mjeteve. Të nderuar qytetar, bashkia Durrës në zbatim të nismës dita pa makina ju njofton se ditën e diel në datën 05/06/2020 nga ora 9 deri në orën 15 ndalohet qarkullimi dhe parkimi i automjeteve në akset Bulevardi Dyra, rruga Grigor Tursaku, rruga Aleksandr Goga, duke filluar nga mazoleumi i të shmorve Sheshi Liria, Bulevardi Epidam, deri te Tora Veneziane. Për realizimin dhe garantimin e kësaj nisme, policia bashkiake në bashkëpunim me policinë e shtetit ka marrë të gjitha masat e nevojshme.